Mjekësia ligjore në Los Angeles ka publikuar shkakun e vdekje sa aktorit Amerikan Matthew Perry. Yli serialit Friends unë bijetën për shkakte efekteve akute të shkaktuare nga ketamina, Mediat amerikane raportojnë se Perry, i cili u bëj famshëm duke luet u rolin e Chandler Bing në serialin Amerikan, po merte terapi me ketamin për depresionin dhe angthin për para vdekjes të ti. Aktori njohur u gjeti pa jet në vask në banesën e ti në 28 të torë. Eksaminimet filestare nuk mundën të identifikonin shkakun e vdekjes, ku mbytja në ujnë e vaskës u rënditë si një nga faktorët dhe mënyra e vdekjes të ti u cilësua aksidentale. Prej disa vitesh, Matthew Perry luftoj me varsin dhe qetsuazve dhe alkolit, dhe në shumë raste është ështruar edhe në klinika rehabilitimi. Pas vdekjes, u kryua edhe një fondacion e emër të ti, për të ndihmuar ata që kanë problemet të njashme. Në rolin e Chandler Bing, Matthew Perry fitoj një qmi me emi në vitin 2002. Seriali komik Friends, ku 54 vjeçari luajti bashk me aktorët e tjerë, u bëj një nga më të sukses shmit e të gjitha korave.